A e kemi haruar ne gjakmarjen? Mbase po, mbase jo. Por gjithsesi sa herë që ndodhin gjarje të tilla, ne kujtohemi për shifrat me të vërtet tronditse që gjakmarja ka sa i përket territorit shqiptar në zona të ndryshme të vendit, kryesisht me theksuar në veri. Shqipëria ka aktualisht 704 familje të prekura nga gjakmarja. 591 prej këtyre familje jetojnë në Shqipëri, ndërkohë 113 të tjera janë të larguara jashtë vendit. Pjesa e mirë e familjeve që jetojnë në Shqipëri janë të ngujuara dhe ne do të kemi mundësi sot ta prekim edhe pak pjesën e ngujimit të këtyre familjeve, që është një tjetër problematike këti fenomeni shumë të dhimbshëm të realitetit dhe të shoqërisë shqiptare, sepse Liliana Luani është një mësuese e cila vazhdon që t'japi mësim dhe të shkoj pavarësisht të problematikave, të motit, të largësisë, t'japi mësim këtyre fëmijëve në mënyrë që ata të mos ngelen analfabet. Ishte krejtësisht e pamundur që të realizonim një rrëfim të drejtë për drejtë me një familje që është në gjak, sepse sipas kodeve të kanunit, nëse ti del edhe rrëfen situatën në cilën ndodhesh ose faktin që je gjallë kundrejt familjes kundërshtare e cila pret marr hakun e një tjetër personi që është vrarë në radhët e kësaj familje, duke sikur i bën karshillik. Dhe ne kemi respektuar këtë kod, duke marr parasysh që mund të vendosim në rrezik edhe ato familje që janë të ngujuara, pavarësisht se për momentin siguria e tyre nuk është absolutisht e mbuluar. Kemi edhe disa shifra të tjera. 6 qarqet e prekura nga kjo dukuri janë Shkodra, janë 156 familje me gjakmarje, 17 prej këtyre familjeve janë të ngujuara, Kuksi, 87 familje me gjakmarje, Dibra, 89 familje me gjakmarje, Lezha, 102 familje me gjakmarje, e dyta me sa shon nga numri i familjeve në krahasim me Shkodrën, e cila mban numrin më të madh në këtë renditje të shifrave. 6 familje janë të ngujuara në Lezhë, në Tiranë po ashtu, për gjithë ata që nuk e njohin fenomenin, duket sikur Tirana është larg këtyre problematikave, po janë 68 familje me gjakmarje dhe 86 familje me gjakmarje jetojnë në qarkun e Durrësit. Gjithmonë kemi parë autoritetet, ligjbërësit, ligjvënësit të tentojnë ta zgjidhin këtë problematikë. Po me sa duket, sidomos ngjarja e fundit e 17 vjeçarit Florian Përvathi, që vrau pas shumë vitesh për të marrë gjakun e babait, fëqinjin e tij në të njëjtin fshat, na kthen edhe një herë në vëmendje që me sa duket nuk e kemi dalë. Florian Përvathi, unë e thash edhe pak përpara, ne do të kemi mundësi të shohim pamjet gjatë kohës që ai ka dalë sot për mas sigurie dhe avokati do të na tregojë më shumë, ndërkohë që do të mbrinë në studio. Kemi shifra të tjera, regjia? Atëre, letë shojmë pamjet pa koment të situatës që ka qënë sot në gjukatën e Lezhës, ku 17 vjeçari ka dalë për mas sigurie, arrest me burg, gjukata nuk ka vlerësuar të japi një mas tjetër sigurie në rrethanat e një ngjarje të tillë, pavarësisht se ai 17 vjeçar, flasim për një vrasje. Flasim për një vrasje e cila, nëse ne do ta komentonim nga pikpamja e opinionit edhe mënyrës se si është përkthyer ajo në publik, duket sikur 17 vjeçari është po kaq autor sa është viktim e një fenomeni si gjakmarja. Por gjithsesi, ky ka qenë vendimi i gjukatës dhe këto janë pamjet që vijnë sot nga qyteti i Lezhës, nga gjukata e Lezhës, ku 17 vjeçari ka marrë masën e sigurisë. Sipas gazetarëve që kanë qenë në vend ngjarje, familjarët kanë qenë të tronditur, e po kështu kanë shpërthyer në lot gjatë kohës që kanë mësuar që masa e sigurisë për 17 vjeçarin do të jetë arrest me burg, apo burg pa afat gjatë kohës që do të kryen hetimet. Detajet e tjera kanë dalë sot në media në lidhje me këtë ngjarje. Djali 17 vjeçar është vetë dorëzuar në polici, pasi ka kryer ngjarjen, kishte rreth një vit që përgatitej për ta kryer këtë akt kriminal, dhe gjatë gjithë këtyre viteve, me sa duket, pavarësisht pasioneve të tjera që ai ka pasur për jetën, ka qenë me pasionin për të vizatuar, për të pikturuar, por ka qenë gjithmonë nën presionin e detyrimit moral për të marrë hakun e babait. Sigurisht që kjo familje ka qenë në rrethana dhe në kushtet vështira, pasi kryefamiliari ka gjetur vdekjen pas një konflikti me fëqinjin e tij, nëna e 17 vjeçarit po ashtu ka bërë vetvrasje, të paktën siç thon mediat edhe njerëzit e afërt me familjen për shkak të situatës së krijuar, edhe tronditjes madhe psiqike, dhe 17 vjeçari në atë kohë vetëm 4 vjeç është rritur nga familjarë të tjerë, me sa duket nuk kanë arritur dot ta shpëtojnë nga presioni i gjakmarjes dhe nga momenti që ai, me sa duket, e ka menduar gjatë gjithë këtyre viteve për të kryer këtë krim që ka tronditur jo vetëm zonën,
pavarësisht se kjo është një ngjarje që ata e kanë ndjekur kohë pas kohë, por ka tronditur edhe opinionin publik. Të shumë ka qenë njerëzit që kanë reaguar në rrjetet sociale. Kanë reaguar në rrjetet sociale të tronditur për faktin se si një 4-vjeçar mund të rritet gjatë gjithë kësaj kohe dhe të mendoj që të kryej një vrasje dhe ky të jetë misioni më i rëndësishëm në jetën e tij. Ka pasur gazetare, opinionist që janë kthyer dhe njëherë fenomenit të gjakmarrjes me analiza të ndryshme. Kam mbritur në studio ndërkohë dy prej të ftuarve të mi, me të cilët unë do të diskutoj pas ditën e sotme. Kam mbritur mësuesja Liliana Luani, përshëndetje, mirëseerdhe. Edhe kolegja Alida Cenaj, gazetare, e cila pash një shkrim që mbante titullin Fëmijët e gjakmarrjes po rriten. Pse risole edhe njëherë këtë shkrim? Ke vite që shkruan, ke vite që je në media dhe ke qenë prezente me fenomenin e gjakmarrjes në rrethana të ndryshme. Absolut. Një nga rrethanat kam qenë me Liliana, në fakt atë po diskutojmë. Pikërisht. Dhe tani po kujtohem. Sepse ngjarja e para dy ditëve është tronditëse, o Jonid. Është e paralajmëruar jo sot, është e paralajmëruar para 10 vjetësh, para 20 vjetësh, para 30 vjetësh dhe ne që gjithë bëjmë sikur skandalizohemi nëpër rrjetet sociale, duhet ta presim këtë gjë. Unë nuk i di shifrat, e ndoj që e vëmendje materialin, më lejo ta them, nuk e di burimin e shifrave, por zor të besoj që ka shifra të sakta sa familje janë të përfshira nga gjakmarrja në Shqipëri. Po gjithsesi, këto janë shifra që merren kryesisht nga shoqatat që ja kushtojnë aktivitetin e tyre, pajtimit të gjaqeve, fenomenit të gjakmarrjes. Ka disa shoqata, po që të vetme nuk mund bëjnë më shumë se sa kaq. Secila nga ato familje që ti i përmend dhe ne i numërojmë, ka ca fëmijë që në shumicën e rasteve ju mohohet mësimi, shkolla e ardhmja dhe rriten me mentalitetin që ose do vritesh ose do të vrasen. Dhe Liliana dhe mirë se Liliana bëhet në zonë shkodrës. Prandaj edhe e kemi ftuar dhe të falenderojmë se ka ardhur në shkodra sot. Dhe ky është problemi që ngjarja para dy ditëve që shtrëndit, është një djalë 17 vjeç që nuk po diskutoj, jeta e tij nuk është se ka marrë fund dje, jeta e tij ka marrë fund para 10 vjetësh, se ne nuk e dimë si është rritur, nuk e di unë, po i referohem vetëm disa burimeve po që kam lexuar. Po mund të mos kishte marrë fund për para 10 vjetësh, ai mund të ishte rritur ndryshe gjatë këtyre viteve. Është shumë e ndërlikuar fenomeni i gjakmarrjes në Shqipëri, është mentalitet mbi të gjitha. Ne kemi mentalitet mbrave të vras. Kanuni lek duke gjinit, të cilit i referohen shpejt, të siguroj që nuk ka lidhe fare me atë që ndonë në Shqipëri. Ka një libër që e analizon dhe unë e kam lexuar, dhe nuk ka fare lidhje as me atë variantin që dalin apo s'dalin familjet ngujuara për të folur. Do të thonë, ka ca kode që në asnjë rast në dijenin time, për sa e kam ndjekur gjakmarrjen që në 90 can kur punoja në gazetën shqiptare diskutuan bashkë pak sot, nuk e respektojnë se nuk e njohin. Është mentaliteti i më të fortit, është ajo mungesa arsimit, është ajo mungesa shumë e ndërlikuar se kaq. Ka një mungesë tjetër që me sa duket lidhet edhe me rastin konkret, është mungesa e drejtësisë. Absolutisht. Mungesa e besimit tek drejtësia, sepse edhe rasti në fjalë, djali 17 vjeçari, gjatkohës që është pyetur në polici, apo gjatkohës që ka folur edhe me të afërmit e tij, ka qenë gjithkohës me barrën e një autori krimi që ka vrarë babain, i cili nuk është ndëshkuar nga drejtësia, nuk e ka marrë dënimin e merituar sipas tyre. Nëse ne do të shohim dosjen, aty ka shumë probleme nga mënyra se si prokuroria apo gjykata kanë vendosur për autorin e ngjarjes. Kështu që në këtë rast jam ndjer në detyrimin për të vendosur drejtësi. Dhe ne drejtsinë e kemi gjithë pranuar që kemi pasur dhe kemi me probleme. Ka pasur disa tentativa shoqatash, individësh që unë i njoh dhe ne i kemi janë reflektuar edhe në media për të lobuar në parlament që kodi penal për çështjet e se duhet gjetur një mënyrë që të shmanget kjo gjë. Se ai nuk e di sa e vërtetë është, por i referohem gjithmonë lajmeve që kam lexuar. Vëllai i viktimës që ka qenë vrasi, ka qenë i dënuar me 10 vjet dhe ka dalë nga burgu pas 4 vjetësh. Dhe është e rënd, Shqipëria është e vogël, ata jetojnë në një fshat, mund të kenë shtëpi përballë. Nuk dhe mund ta shohësh teatrin përballë, pavarësisht se sot autori i asaj ngjarje të para shumë viteve nuk jeton pa në tjetër, Shqipëri, por mentaliteti është po ai dhe ai mund të jetë rritur me trysnin që shikoj, të vran babain dhe ti zbëre dot asgjë, tani u rritë është rrada jote. Prandaj them është shumë komplekse historia e gjakmarrjes dhe tjetër, po. Po ne do të mundohemi sot të kuptojmë pak më shumë rreth kësaj ngjarje dhe sigurisht për të shkuar pak më shumë fenomenit edhe për të kujtuar edhe një herë që çfarë do ndodh në përditshmërinë tonë, nuk duhet na heqë vëmendjen nga ato që janë fenomenet me të cilat ne duhet të merremi seriozisht sepse tregojnë problematikat thelbësore.
kryesore të shoqërisë shqiptare. Do të lidhem tani në Skype me Pjetër Gjokën. Është pajtues gjaqesh në zonën e Lezhës. E kemi parë gjatë këtyre ditve të flasë për historinë e Florianit. Ai e ka njohur nga afër, e di shumë mirë këtë ngjarje, e di shumë mirë kontekstin në cilin Floriani është rritur. Prandaj unë kam thirrur sot zoti Gjoka, përshëndetje, mirë se erdhe në Euronews. Gjeta, faleminderit. Na trego pak më tepër për historinë e Florianit. Sa e pritshme ishte kjo ngjarje? Tani, përpara se të ndalem aty, unë desha të ndaloj pak tek fenomeni i gjakmarrjes. Është një fenomen i tmerrshëm. Zoti Gjoka, ne do të merremi gjatë gjithë minutave në vazhdim me fenomenin e gjakmarrjes. Por të ezaurojmë njërë historinë e Florianit që është në fakt historia që na ka bërë dhe njëherë të shkundemi dhe të kthehemi tek ky fenomen që me sa duket nuk pas ka gjetur as më të voglën zgjidhje gjatë këtyre viteve. Po, rosti i Florianit është disi specifik për vetë moshën e Florianit. Kur e ke takuar për herë të parë Florianin, në cilat rrethana ati e njohur personalisht me të? Florianin nuk e kam takuar. Nuk e kam takuar më parë. E kam njofur në distancë, por nuk e kam takuar, nuk kam patur mundësinë. Kë ke arritur të takosh nga familia për vafi, apo nga familia për ballë? Tani leta fillojmë nga fillimi, pastaj të ecim me historinë e Florianit, si është ndërtuar, si e formuar. Në rregull, nëse është më e thjeshtë për ju. Më e thjeshtë, po. Ngjarja ka ndodhur në 2009. Për një zënje të qastit, për një mosmarrveshje, disi banale, dhe ka përfunu në përplasjen me armëzjarri, ku ka met i vram baba i Florianit nga nue Legjonaj, vllai i viktimës ditëve të fundit. Florianit të ndjerit, Lek Legjonaj, po. Po, Florianit së kuhe ka qenë rrëth 4 vjeç. Pak më shumë se 4 vjeç. Edhe po jo 5. Po i mitur. Florianin në këtë mosh, dhe kemi qenë majmen edhe në që nga kjo mosh majmen, fminin, ma vonërinin, dhe në memorien time dhe tu e mbesoj, shumë gjera që i kemi të asaj moshe, i kemi shumë të molitura, i kemi shumë të regjistruar, shumë të fresta, në madje edhe ma shumë sësa do njare që vinë pak ma vonë ose para pak ditësh. Pra, truri, menja e Florianit, dhimja, tragedia, në subkonsciencën, në trurin e menjen e Florianit, krijoi që në fillim, kur truri i tij fillon të regjistronte, regjistroi, si më thënë, këtë pjesë, këtë hall, këtë tragedi, të dhimje të madhe, duke mbetur pa të dy prindrit. Dhe nga kjo periudhë, në trurin e Florianit, sigurisht, u rrit kjo vatër në trurin e ti, kjo dhimje, bashkë edhe me fizikun e ti. Edhe sa vjen edhe në nërgjeshjen e Florianit, kjo vatër, dhimje, u rritje për hasmin e ti që i kishtë mërra bëmaj, vjen të u rritur bashkë me Florianin. Dhe Florianin, po ta ndjekim tani, a ishte tip artisti, kishte prire për të bërë artist, sepse bante mirë pikturën, si mas tisa bashkë mëshatarëve të ti, kishte qef sportin, ka qenë në disa shkolla, jo shkolla pa kurse karateje, këtu në qytetin e Lezhës, dhe së fundmi, nga të dhënat që ne kemi për nga bashkëmëshatarët e ti, ai së fundmi ka patur shef edhe shitjen. Ka shku dhe atje ke poligoni i shitjes disa herë të që kemi një poligon. Ju thoni ka pasur shef. E ka pasur shef vërtet? Apo ju është dukur të afërm dhe pa mritur të kjo ngjarje sikur ka qënë një pasion i ti? Në fakt, me sa duket ka qënë mision i ti? Po, si pregatitja për gjujtur me armë. Pregatitja për gjujtur me armë. Po, pregatitja për gjujtur me armë si duket tani na lënë me kuptu se aja ka pasion, jo vetëm pasion, po e kishtë edhe interes për të realizuar një veprim, si që realizaj. Kjo të regon, kjo tjep me kuptu të ashtë, pra atëhere,
duke qenë jashtë ndikimit të një mjedisi të shëndosh Florianin, që nga fillimi dhe deri në këtë moshë, deri ditën e ngjarjes, jashtë ndikimeve të forta pozitive, pa asistencë teknike nga psikologu, nga nuk ka pasur, tjetër. Do me thënë, ju e thoni me kompetencë të plotë që Florianin nuk ka pasur kur një asistencë psikologike? Absolutisht, absolutisht. Prezenca psikologut, në këtë rast edhe në këtë rastin specifik që në kolegja tani, do të ishte shumë i domosdoshëm. Pa tjetër. Do të ishte shumë, do të shumë edhe ne i kemi mundësit për këte, po nuk i shfrytëzojmë, se ka sistemi arsimor, ka psikolog. Zoti Gjoka, dua të bëj një pyetje. Urdhëro. Pas ngjarjes së 2009-s, ju keni qenë negociator për faljen e Gjakut apo për zbutjen e tensioneve që të mos kishim një gjakmarje të tillë midis dy familjeve, Legjonaj edhe Përvathi? Po, keni tentuar t'i ulni palët? Legjonaj, do më thënë që ditën që ka ndodhur ngjarja, ditën pas, në kohën që akoma s'ishte varros viktima, ka ardhur këtu në shtëpinë time, më ka kërkuar dhe kur ka ardhur ka trukit, dhe e kam pritur këtu në shtëpi, edhe me pyeti, me kërkoj, autori apo ndonjëri nga vëllezërit e tij? Viktima e fundit. A viktima e fundit, vëllai i autorit në 2009-ën. E kuptova. Po. Edhe më tha tani tha, mua më ka ndodhur kështu kështu, kam marr vesh, po i thash. Tha, unë tha, si këm bërsh, nuk kam qenë i përfshirë tha në konflikt, nuk kam pas dini, jam i ndarë nga vllajim e tjera tjera. Tha dhe unë tha, jo, unë tha, s'ka çfarë kërkon, çfarë bën, s'ka kontosh. Mirë, mirë. Ash edhe unë po jam i prirur të besoj se ti s'ke qenë i përfshirë në ngjarje, dhe kështu duket se është e vërteta, është informacioni që kam unë, nuk ka qenë i përfshirë. Por gjithsesi, ju jeni një familje, vëllai është një familje, pjesëtar i familjes. A kishin frikë ata nga gjakmarrja? A kishin frikë ata se dikush do të merrte hak për babain e Florianit? Kileka nuk pati asnjëherë frikë. Leka nuk kishte frikë. Nuk kishte frikë, edhe këtë më shprehu edhe këtu, në shtëpinë time. Në atë ditë, i thonë, jo, ti, unë nuk po të thamë të kesh frikë, po të kesh kujdes, sepse edhe ato janë njerëz, edhe fenomenin kontekstin e kanunit Lek Dukazhinit, me vllahën Merxhak, me djalin Merxhak, me babën Merxhak, jetojnë e njëjta gjë. Pavarësisht se të pafajshëm, por kodi ka kështu. Ju shkuat ta takonit familjen Përvathi për shkak të shqetësimit dhe takimit që patët me familjen Legjonaj në atë kohë? Ta takoj takimin me të ndirin në atë privu. Dhe pasi e kam asistu, i kam dhënë mendime, i kam thënë unë do të shkoj, bisedoj me ato, me bisedu, edhe do të japi përgjigje, po ti ki kujdes për veten tonë, i thotë. Dhe mua më shumë ditë fakti si ke ardhur tu shtëpia ime. Kush të shkëshoi? Se ti zot dalësh nga shtëpia. Tha, mu më prurin një makinë, prurin një shatë, dhe këtu këshpia jote, tha dhe iku, dhe në mëse nejti pak, e asistova më njërët më të mirë sa mujta, më kërkoj që dilte nga shpia jeme, dhe kjo ishte paratite, ishte ura 10. Dhe unë nuk e lejo që dilte nga shpia jeme, i thash, ja prit, se o du të me të përcjellon, me të dërzu diku, o du të vjetë dikush të marrë këtu këmurë. Se kështu nuk të leo, në thash vetëm tani. A unguhuan do njerë familja Legjonaj? Atë edhe njëherë. Asë një ditë? Nuk u nguju, si të mësë edhe Kileka nuk u nguju. Dhe ka marrë në telefon atë që e pruri me makinë, që unë se disha kush është, erdi e me makinë në borin tim dhe e mori dhe iku në shpinë e vetë. E kam taku disa herë, kam taku dhe afërsisht dim ujtë për asët notë në gjarja, tani, rasisht në rrugë, jemi pitur. A e kishin më shqetësimin, a e kishin më frikën e gjakmarjes? E pita, pra, kemi nëjë problema në e, ka nëjë, jo, e më shumë mirë, thonë, për nëjë, thash, kam ashtë problema, ashtë shqetsim, thash, dhe mos ka kush punë, thash, nga nga shmonë kush, jemë po, rejnë. Po, një takim me familjen Përvathi nuk arriti të realizohen në ato vite? Tani, pas ti momenti, unë kam shku ke familja Përvathi. Mirë okay. Pati nuk kishte po, me zonja ndërur, aty s'kishte po, alishtë në vetëm Kalamajt. Kalamajt si? Rishin gjyshërit, gjyshërit nga baba, u kujdesishin për shmit, ato ishin 3-4 Kalamajt. Edhe unë kam bisedur me ato për vakt, ato e shpije madhe, shpije mirë, edhe fisi madhe. Një nga ata që unë e konsiderohë ma me ndikim nga të familje, ka qenë Vitor për vakti, nuk jetan tani, një borë shumë i mirë, i fisit për vaktarë. Ma te kam kontaktuar shumë, jo i kene për disa herë rreth ti problemi, dhe ai me siguroj që ne nuk,
Dhe që halin e këtyre, që farefisit e kushrimit tafër, që mos bëjnë nëjë veprim. Dhe ai me sigurim të pjesëm, sa mund të nuk kemi armene, ta na kena halë më rritëshmin, ndodhi, edhe unë beseta si në simi do mërë matë punta, edhe do unë lurë të gjakrat të këtyre kushrimit tonë e farefisit, që të mos merën me gjakmarja me si gjanësh. Në fakt, ndodhi kjo pati takime? Pati takime më mbrapa, mi disu familjeve? Pati takimi, familjet, fisi për vatëve nuk e ka ndjek, asë dhe njëherë, si fis, si shpi. Mirë po ki, thamë për para, ki Floriani, pasa qenë duke u gatuar kështu, bashkë me duke u rritur, duke rritur, duke menuar herë pas herë për të bërë gjakmarrje ndaj. Kush e ka rritur Floriani gjatë tyre viteve? Kush ka qenë personi përgjegjës për të? Më shumë ka arrit Gjyshi dhe Gjyshja. Gjyshi dhe Gjyshja? Gjyshi për apak kosh, pa, Gjyshi për apak kosh nuk jetan, ka vdekur, nërsa Gjyshja është prap e gjallë, më së shumë të dekos, fëmijët janë rritur tek Gjyshi dhe Gjyshja. Tek Gjyshi dhe Gjyshja? Më pas, po, pavërsisht edhe gjatë seko edhe dajat dhe njerëzit nga nana, i kanë rritur, kanë shukën me disa kohë, me priullat, saktura, apo jo, nejën e madhe, nejën e përheshme, kanë bate, Gjyshi dhe Gjyshja nga baba. Zoti Gjoka, qëndro në linjë, dua me njëherë t'ja kaloj fjalën panelit, edhe më pas do t'kthehemi përsëri bashkë edhe për t'analizuar pak shifrat e familjeve që jetojnë me fenomenin e gjakmarjes edhe në Shkodër, po mbi të gjitha në zonën e Lezhës, me cilat i duhet jesh familjare. Kam mbritur në studio Andi Duraj, është avokati i 17 vjeçarit Florian Përvathi, që sot ka dalë për masë sigurie, edhe gjykata ka vendosur masën më të rëndë të sigurisë, arrest me burg. Çfarë prisnit, Zoti Duraj? Sigurisht të thash dhe më parë, faleminderit njërë për ftesën që më dhoni, të përfitoj dhe nga rasti që t'i jap këtij problemi një trajtim më të gjerë se sa fenomeni i rastit konkret. Gjithsesi, pa e nënshkaluar. Për një vepër të tillë, pritshmëritë nuk qenë si të ishin ndryshe, pa tjetër që ishim për masa ekstreme do të ishte për momentin, sidomos për momentin, masa që do ta justifikonte pikërisht ngjarjen e rënë të ndodhur. Absolutisht, pavarësisht se jam avokat në çështjen konkrete, mbi të gjitha ne jemi pjesë të një shoqërie, jemi njerëz, jemi prindër dhe mbi të gjitha na vret fenomeni që po ndodh. Pastaj rasti konkret sigurisht. Po fenomeni në rrethana të tilla, kur flitet për një 17 vjeçar që është rritur në moshën më të mirë të tij, në vitet më të rëndësishme të formimit, me idenë e gjakmarrjes na nxjerr pikërisht në më të keqen e fenomenit të gjakmarrjes. Prandaj unë dua të mbetem pak te Floriani. Kur e ke takuar për herë të parë Florianin? Po, domethënë në çfarë gjendje ka qenë ai? Çfarë të ka treguar? Në gjendjen më të rënduar psikologjike që mund të jetë një njerëz që ka kryer një krim, por mbi të gjitha një imitur i asaj moshe që ka kryer. Sa kohë kishte që mendonte këtë ngjarje? Nuk kemi arritur akoma të marrim një rrëfim të plot, sepse për qenë korrekt, vazhdon të jetë i tronditur nga ngjarja që ka ndodhur. Në dijenin tuaj, mua ma tha pak Zoti Gjoka, po nuk e di nëse keni ju ndonjë informacion tjetër. A ka pasur ndonjëherë gjatë këtyre viteve nga mosha e mitur, kur ai është përballur me humbjen e babait e më pas edhe të nënës, në një kontakt me psikolog Floriani? Jo, asnjëherë. Asnjëherë, dhe ky që një nga problemet kryesore që u trajtuan, duhet të pritej që të ndodhte ngjarja që në sallën e gjyqit ishin 4 punonjë social dhe psikolog. Do të thonë kësaj radhe ne kishim 4 punonjë social dhe një psikolog. Po, në ndihmë të personit i mitur në konflikt me ligjin. Ndërkohë që për 13 vjet nuk e kishte parë asnjëherë psikologu derën apo punonjësi social derën e këtij person. Patjetër, Alida. Dëgjova me shumë vëmendje edhe për shkrimin e ngjarjes që kur ka ndodhur dhe po ta vësh re, flitet për takime familjesh siç duhet të jetë praktikisht. Të rriturish. Të rriturish dhe fëmijët nuk përmenden fare. Është një djalë dhe për një mentalitet si joni, ai djali është i rëndësishëm, sa ai djali do bëhet burr. Dhe gishti i djalit do drejtohet, nuk e di nëse ka motër apo vlla Floriani. Vlla në mos gaboj. Dy vëllezër dhe një motër. Dy vëllezër dhe një motër. Fëmijët nuk kanë marrë fare në konsiderat, kanë kaluar 10 vjet. Vllai, viktima pas ka vajtur, e ka kërkuar, ka thënë jemi pafajshëm, nuk kam dhe ka qenë një sherr banal me sa kam lexuar. Fëmijët nuk merren fare në konsiderat. As për të trajtuar, për të pyetur si janë, ka humbur prindrit ai, as për të ja ushqyer me kalimin e viteve gjatë rritjes që dëgjoj ndodhi, gjëra që ndodhin, le ta kapërcejm, nuk e di, nuk e paraqitoj që nga rritur nga gjyshrit, as nuk e vënë dyshim që ata kanë bërë më të mirën për Florianin dhe për fëmijët e tjerë se kanë qenë jetim. Hequr nga vetja e tyre, kanë investuar e kanë çuar në shkollë, ka një talent jashtëzakonshëm për pikturë. Por në fenomen nuk merren konsiderat fare. Në shkollë, dhe këtu futet pjesa e zonjës Luani.
mësuesit mund të jenë mbase zvëndësuesit nga e keqja të psikologut. Domethënë sepse janë gjithkohës në kontakt me këta fëmijë. Arin të perceptosh nga këta fëmijë që vuajnë fenomenin e gjakmarrjes, që janë në presionin që një ditë ata do të kthehen për të kryer ngjarje të tilla. Sa e vështirë është ti shkëpusësh ata nga kjo gjë? Atëherë faleminderit si për ftesën. Unë mendoj se kë krim që ka ndodhur par dien lezh është një kushtrim i madh për gjithë shoqërinë shqiptare. Të gjithë e gjithë shoqëria shqiptare, qoftë ata që heshtin, qoftë ata që i thonë në rrjetet sociale të lumtë pushka, qoftë ne mësues kudo që ndodhen, qoftë psikologët e tjerë, të gjithë jemi e gjithë shoqëria shqiptare jemi përgjegjës për këtë problem. Në kuptimin e fjalës, ama desha them që për mua sistemi i drejtësisë është akoma më shumë përgjegjës për këtë problem që ka ndodhur në Lezhë dhe kjo tregon se gjakmarrja është një fenomen që e ruan momentin dhe shpërthen aty ku nuk e pret. Edhe mbas 20 vjetësh. Shpërthen aty ku nuk e pret. Do dal të pyetja juaj, ju thoni që mësuesi a e zëvendëson psikologun. Me sa kam unë informacion dhe kam goxha vite pune, mi 40 vjet mësuese dhe afro 20 vjet që punoj me fëmijët që familjet e cilëve janë në të përfshirë në konfliktet e gjakmarrjes, çdo shkollë ka psikolog. Dhe psikologu duhet të ketë vëmendje të veçantë për fëmijët që kanë probleme. Në këtë rast këto kanë qenë edhe fëmijët tim, fëmijë që është vëra babaj, fëmijë që nëna ka pirë helmin, fëmijë që rriten vetëm me gjyshër dhe gjyshërit detyrimisht. Unë nuk i paraqitoj ata se si kanë edukuar fëmijët. Aty ne ju lumt që i kanë rrit. Por për mua duhet që të ishin rrit në konvikte, në shkolla, të edukoheshin atje në konvikte ku janë për jetim. Edhe të çoheshin në shkolla, të edukoheshin, të arsimoheshin dhe të trajtoheshin mirë e të edukoheshin që nesër mas nesër mos rriteshin me atë njenjën e hakmarrjes, turretjes dhe dhimjes për familjarët e dekor. A ka qenë ndonjëri nga të afërmit e tij gjatë gjithë kësaj periudhe përpara se të ndodhte ngjarja para pak ditësh në dieni ose të ketë nuhatur diçka në lidhje me këtë plan që Floriani ka pasur, sepse nuk ka qenë thjesht për ta realizuar këtë gjë. Ati është dashur të kërkojë një armë, sot ekspertët e kriminalistikës kanë thënë që ajo nuk është një armë që mund të gjendet rëndom, është një armë specifike. Asnjë armë nuk gjendet rëndom. Po, sidomos arma të cilën ai ka përdorur. Domethënë, duket që i ka kushtuar vëmendje, si ka mundësi që askush nuk e ka dalluar. Mos harrojmë që nëse do të ishte ky projeksion i ushqyer nga dikush tjetër, nuk do të ishte ky person i fundit. Sigurisht. Pasi janë rritur edhe dy vëllezërit e tjerë të mëdhenj madhor që kanë krijuar edhe familjet e tyre. Pra, hakmarrja apo gjakmarrja nuk ka qenë qëllim në vetvete i familjes dhe i fisit. Sigurisht kjo ka të bëjë me personalitetin e këtij personi. Me gjykimin e 17-vjeçarit. Dhe këtu hyn në lojë për mua aspekti social më shumë se sa ai i formimit. Çfarë të kanë thënë ose të paktën ke arritur të kuptosh nga vëllezërit e Florianit? Me ta kanë pasur vetëm kontakte telefonike, ndërsa me Xhaxhain dhe njerëzit e tjerë të afërm kanë pasur kontakte, pasi ata janë kujdestarët. Surprizë për ta kjo ngjarje? Patjetër, ngjarja ndodhur në mes të ditës në orën 11 dhe me shtëpi të afër, por këtu është një fenomen që unë duhet ta shikoj në një këndvështrim tjetër. Ndoshta ne duke bërë kaq shumë për gjakmarrjen, duke folur për gjakmarrjen, në vend që ta frenojmë si fenomen, ne në fakt bëjmë asgjë më shumë, po e theksojmë. Pse e theksojmë? Të mos flasim për gjakmarrjen? Në këtë kontekst më lejoni sepse. Patjetër, vetëm domethënë ta kuptojmë që të dimë si ta trajtojmë argumentin. Edhe si pedagogi së drejtës dhe një nga krimet më të rënda është pikërisht vrasja për gjakmarrje. Dhe ne duhet të shpjegojmë studentëve çfarë është gjakmarrja, kush merr gjak dhe ndaj kujt duhet marr gjak. Por në fakt, duke e vendosur thjesht si emërtim, ne në vend ta frenojmë fenomenin, e bëjmë akoma më të keq, e vëmë akoma më shumë në dukje. Sepse ju mendoni se vendet e tjera nuk i kanë këto lloj vrasjesh? Jo, ne nuk duam të dimë çfarë kanë vendet e tjera, ne duam të dimë pse akoma i kemi kaq të thellë rrugët në Shqipëri. I vetmi vend që e ka të theksuar vrasje për gjakmarrje jemi ne. Sot në sallën e gjykimit më duk vetja sikur shikoja personazhet e Kadares, vrasi më duk si Gjorgu, që pikërisht vrau dhe nuk e dinte pse po vriste.
Pra vrau në emër të frustimit që është bërë, që nga momenti lindjes, që nga momenti i të jetuarit me këtë dukuri, pa tjetër, përveç se familjes edhe shoqëria. Dhe nëse ka një problem akoma më të rëndë social, ku ishte vet aparati shtetëror, pushteti lokal në këtë rast, kur nuk ndërhynte, ishin pikrisht familjet në afërsit e njëra tjetërs. Mendoni se sa e rëndë është... Minimalisht nuk duhet jetonin afër, sepse, do me thënë, afërsia ka qenë një presion i shtuar për 17 vjeçarit. Kjo ka të bëj pa tjetër edhe me formimin. Unë sigurisht ishte një fëmijë si gjithë tjerët. Ndoshta ai akoma se ka kuptuar se çfarë ka bërë. Dhe është në ato momente kur tashmë i duhet përballet me realitetin e hidhur. Sigurisht. Avokat, Floriani ku ka studiuar gjatë këtyre viteve? Gjatë këtyre viteve, familjarët e tij, kryesisht xhaxhai, është përpjekur ashtu si dhe për fëmijët e tjerë dhe duke parë dhe prirjen e tij, pra talentin në pikturë, e ka çuar në shkollën e mesme profesionale, mos gabojnë, të muzikës dhe të arteve në Shkodër. Pse nuk arriti dot? Si e mendon? Si e shpjegon që të integrohej në Shkodër? Vitin e parë, vitin e parë ka qenë integruar plotësisht, sigurisht me këto problemet e pandemisë, gjithsesi edhe atje ka qenë, ndërsa vitin e dytë ka pasur një lloj ftoje dhe tërheqje nga shkolla. Çfarë mund të ketë ndikuar? Ky duhet të ishte momenti që do të ishte një nga tregusit kryesor. Të paktën ata njerëz që kanë pasur në vëmendje në shkollë edhe në konvikt. Çfarë mund të ketë në shkollë duhet ta kishin kuptuar. Çfarë mund të ketë ndikuar? Unë më tepër e shikoj si një problem të shëndetit mendor që është rritur bashkë me këtë, një lloj kompleksi që sa rritet personi aq më shumë rritej edhe problemi brenda tij. Mendoni sepse ne po flasim në një situatë normale, por mendoni të kushtosh çdo ditë që të kanë humbur prindrit në të njëjtën ditë, të jesh rritur pa ngrohtësinë e prindërve. Këtë duhet ta kemi parasysh. Edhe rrethanat në cilat të kanë humbur prindrit. Rrethanat në cilat kanë ndodhur, nuk e justifikoj për asnjë lloj momenti, por duhet të them që kujdesi duhet ishte shumë herë më i shtuar. Tregohet kujdes për gjysmën e këtyre fëmijëve, pra për fëmijët e ngujuar, dhe nuk tregohet kujdesi i duhur për pjesën tjetër, për ata që potencialisht mund të jenë autor të këtyre veprave. Mund të jenë ata që do të marrin gjakun nesër. Nëse flasim me statistika, logjika më çon që aq sa fëmijë të ngujuar, me probabilitet aq duhet të ketë dhe fëmijë potencialisht të aftë për të kryer këto vepra penale. Për të kryer, domethënë, kemi dy krah në gjakmarrje. Mësuese Luana, dhe ju e njihni shumë mirë krahun e atyre që janë të ngujuar. Çfarë dijeni e keni për këta fëmijë? Për këta fëmijë që janë të familjeve të viktimave dhe që jetojnë me peshën që duhet marrin gjak? Atëherë, këto janë një problem në vete. Unë jo vetëm, në qofë se di gja, po unë i njofë krejtësisht për i afer, sepse me fëmit e palës që të ngujuar, po themi të ngujuar, sepse ashtë teje të fështirë që fëmit të rinë mrenë të ngujuar, nuk rinë familjar tashma pa dalë jashtë, e jo ma fëmit, por edhe unë përpichem të punoj fort edhe me fëmit e palës kundërshtare. A kujdeset njëri për ta? Ka vëmendje në institucione se duket sikur gjithë graviteti është tek ata që janë të ngujuar, që e presin ngjarjen. Ndërkohë, po e njëta problematikë është dhe për ata që mund të bëhen. Shumë më pak ose as pak është vëmendja tek të tjerë, ndonë se janë jetim, rriten me mendimin që do të marrim hak, rriten me dhimjen për familjarët e vrarë. Ashtu si që është rrit Floriani Vogël, qysh 4 vjeç, a i ka shkuar në konvikt, në shkollën e muzikës, ka shku malor, 15 vjeç, po qysh 4 vjeç, qa u ba me këtë fëmi? Unë qysh 4 vjeç, kisha menu që këtë ishte në konvikt, të rritej në institucionet e fëmive jetim, të edukohet të aksesin e institucioneve, po do t'i mundonte më shumë ngrohtësia familjare. Ngrohtësia, ajo është rritë aty me gjyshër, e vështirë, po për kujdesja shtetit dhe edukimi nga shtetit edhe nga institucionet e shtetit, për mendimin tim do të kishte influencu ma pozitivisht. Avokate, kishte vështirë të pranoj një çështje të tillë? Apo nuk është e para? Jo, si çështje, pa tjetër që është ndër çështjet më të vështira. Delikate? Avokati në këtë rast nuk do të merë rolin e një avokati thjesht për të mbrojtur. Për mua më shumë më integroj si problem social dhe zgjidhjen që mund të jepet ti problemi. Duke mos e një nga problemet më dha që unë mendoj, është si do të sillet ky person dhe si do të trajtohet në një ditë që do dal nga burgimi. Sepse ka dhe një... A mendoni që gjykata në këto rrethana
në mënyrë specifike, njerëz që janë në rrethanat e Florianit, e ka të thjesht i shohja ata apo ti identifikoja ata? Më si do të quhet Floriani nga gjykata? Do të quhet një kriminal apo do të quhet një viktim? I mitur në konflikt me ligjin, është termi i dur. Që pra, nuk thot asgjë për jetën reale, i pandehuri, në të cilën ai është rritur. Por megjithatë, edhe në tilla raste, ligjvënësi ka qenë shumë i ashpër në rastin e fenomenit gjakmarrjes. Nëse për një vrasje me dashje minimumi është 10 vjet burgim, për një vrasje për gjakmarrje minimumi është 3 herë më i lartë, pra minimumi është 30 vjet deri në burgim përjetshëm. Sigurisht jo për të miturit, se maksimumi i dënimit për të miturit është 12 vjet. Ja kuptoj. Por, Alida, duhet i trajtojmë si viktima. Duhet të shohë në përmjet regjisë pamje të faqeve të para të gazetave të artikujve që kanë ndjekur Alida vite për para, edhe ka shumë gazetar në një periudhë, sidomos pas viteve 90, mbaj mend që ka pasur një interes shumë të madh të medias në lidhje me këto fenomene, me sa duket ishte trondice dhe bënde shumë përshtypje atëherë, tani më pak, gjithmonë më pak shohim, të ngujuarit, shifrave të ngujuarve janë Shkodran 520 familje, Malësia e madhe 187 familje, Puk, Fusharës, e të tjera, dhe duket që mbetemi në pjesën, dhe me dhe kush më i qartë dhe më i rënd fenomeni, Liliana? Atëherë, unë në vitin 2018, si që thash me përkrahjen e kompanisë OSHE, kam bërë një studim në 6 qarqet vendit, duke filluar nga qarku i Kuksit, qarku i Dibrës, qarku i Shkodrës, qarku i Lezhës, qarku i Tiranës dhe qarku i Durrësit, ku menonim se për shkak të lëvizjes demografike të popullsisë, ka lëvizje dhe fenomeni i gjakmarrjes. Dhe problematika ekziston në këto qarqe. Jemi deri në Durrës dhe në Tiranë. Po. Po shumë pak se... më poshtë në jug të Shqipërisë. Edhe në jug të Shqipërisë ekziston ky fenomen sipas informacionit që un kam marr pasi kam bërë këtë studim, sepse shumë familje nga zonat veri e veri lindore janë larguar për shkak të gjakmarrjes në jug. A, kuptoj, do me thënë, janë zhvendosur në jug për të qënë në distancë nga fenomeni. Edhe njëhet në fakt si Silvizia. Me gjitha të edhe... Pjetër Gjokon do duha ta kem tani në Skype. Edhe vëmëndja që i jep media në fakt ndryshon, sepse kur ndodh një vrasje në pjesën e jugut, thonë u vram për larje sapesh, apo kishim punë të pambaruara. Me një herë, sa ndodh në veri, thonë u vram për gjakmarje. Në fakt, kemi stigmatizuar gjakmarjen si fenomen të veriut të Shqipërisë. Unë u them, ai ekziston edhe në jug dhe për tej kufive të Shqipërisë. Sigurisht ekziston. Studimet sakta ndoshta do ta nxjerrin, por patjetër që në çdo vend të Shqipërisë ekziston si fenomen. Sigurisht. Zoti Gjoka, e kam në Skype, të lutem, më jep një përgjigje, na ke ndjekur gjatë gjithë kohës, më thonë nga regjia, më jep një përgjigje për shifrat e Lezhës. Janë 102 familje me gjakmarje, 6 familje të ngujuara. Ka gjasa që të pajtojnë gjaqet në këto familje dhe minimalisht fëmijët e tyre të jeton të lirë nga kjo barë? Spari një korrigjim, shifra nuk është sakët. Ma jep shifrën e sakt. Janë 30 e sa familje të ngujuara. 30 e sa familje të ngujuara, jo 6 të ngujuara. Po që vuajnë fenomenin e gjakmarjes? Pa tjetër. Sa janë? Tani këte konceptin e ngujimit, njerëzit e konceptojnë në mënyrat të ndryshme, sigurisht që mas kapacitetit, mundësis, vizionit që ato kanë. Por konceptin ngujimit është shumë më gjerë sa kaqë. Nuk do merremi me konceptin, të lutem më thuaj sa janë shifrat reale të Lezhës, që të kemi mundësi ti korrigjojmë edhe ti kuptojmë realisht sa janë. Në Lezhë, sa familje vuajnë nga gjakmarrja? Vuajnë 100 sa familje, po të ngujuara janë 33 familje. E kuptoj, po kur vuajnë 100 sa familje, aty i kemi dhe këto 33 të ngujuarat. Çfarë bëhet me këto familje? Çfarë asistence marrin? Në çfarë lloj pozicioni të këtij fenomeni qofshin? Me panelin e nderuar, desha të sqaroj edhe një pasaksi që u trajtu. Pozicioni i dy familjeve në Hasmeri, të atyre familjeve konkretisht të Florianit, me Lek Dëgjonin. Lek Dëgjoni e ka shpinë më lartë, shumë më lartë, distancë. 2 minuta, thot avokati. Nga vëndin gjarës, nga shpia e ishtë 2 minuta, nga vrasja. Të marojnë, zoti Gjok, se dhunja me menimin e ti, se aty është shpia vlajtë. No, Dëgjoni, e njef zonën. Shpia që është përkërshi Florianit, është shpia ati që i ka vratjatit. Pikresht, ati që ka i kjasht.
edhe ka lan shpin, ka lan bachin, ka lan leka si duket ashtë interesu, të që ja ka lan edhe i vlaj, që ti interesot të përgujdesit për shpin, për bachin, për godin se qfarë. Po, sigurisht dhe mund të ketë qarkulluar në atë zonë. Pa ty u vre. Po jo, jo ka shumë, aty është, aty është vrarë, më thot avokati. Aty është vrarë, në borin. Aty është vrarë, në borin e vlajt të ti, cili sot... Se të vlajt, se të vlajt. Nuk dhe gjonit. Po. Nuk dhe gjonit. Dhe, kjo është e para. E dyta, unë e bjetë akort me konstatimet, një aty konstatimet të avokatit të ndëruar, përsa e takon shtetit më ndonë, të këti triu, sigurisht. Unë kam taku shumë vrasës, përshkak të misionit që kam. Dhe nuk ka vrasës në moshën pjekur flasë, jo në moshën adolishente, që nuk ka shpenduar shumë shpet, mos i ka po vrasin, mos i ka po njarin, shumë shpet, punë minuta shka, është shpenduar. Nërsa, kiri, me sa di unë kam informacion edhe nga njerëzit e tjerë tani mrapa, nuk ka shpreh pëndesë, ka qenë shumë koshjen. Por gjdo të të kjo si pas jush, zoti Gjoka? Si pas meje, në formimin e këti personi, kanë vepru di bot. Me disi që në shpesher nuk e kemi shumë pozitiv për këtë qështje, dhe formimi i ti si që tajtova në fillim. Aja është për mu, kështu ka... Shiko, historia e Florianit tani është një histori që të gjithë e dim. A ka fëmijë të tjerë që mund t'je në kushtet e Florianit sot në Lezhë, të pak të më për zonën që mbuloni? Sa fëmijë? Kjo është kësatimi i parë, avokati për shumë të drejtë. Sa fëmijë ka, më thuaj? Po jo, ne kemi, ne fëmijë, me falë, fëmijët më juurë Lezhëa nuk ka. Ne i kene nëzër nga mujemi, qëtë. Misioni unë i ka nëzër ka 2 vite, që Lezhëa nuk ka fëmijët më juurë. Po, fëmijë që jetojnë me gjakmarjen si Floriani, sa mund ketë? Ta marej i denë, nërsa fëmijë nga pala tjetër e dëmtuar nga gjakmarja, i qujmë të pjesën tjetër, kemi rreth 38 fëmijë. 38 fëmijë, ku janë sot këta 38 fëmijë? Ta marej, janë ose pa njerin prind, ose pa të ty prind, si që ka qenë rrasi i Florianit. Ku janë sot? Gjithashtu konstatimi i shprehur dhe në studien tuj, dhe nga ju, zonja moderatore, është shumë i saktë, se edhe ne kemi nxjerrën konkluzionet tona, mësimet tona, ne s'kemi punu asë sa duhet për të çështje, që shpeshherë merremi vetëm me këta fëmijë ngujuar. Sigurisht të jenë më keq për momentin, por edhe këta që kanë humbur prindrit, s'kanë përkujdesje, të i kemi lanë si pak ma... Unë dua të të bëj një pyetje të drejtë për drejtë, të lutem jep një përgjigje të drejtë për drejtë dhe mundohu të kuptosh edhe rrethanat në lidhje me kohën televizive. Këta 30 fëmi e pak më shumë që ndodhen në zonën e Lezhës, që kanë të njëtat problematika me Florianin, që akoma nuk e kanë bërë atë ngjarje, po mund të bëjnë nesër. Qëfar do të bëni ju të paktën që të kemi mundësi të shpëtojmë nga kthetrat e gjakmarjes? Po, sigurisht, kjo ngjarje të paktën të shumë e rane dhe s'kemi qëfar në reshim për të ngjarje, kjo ka ndodhë. Kjo ngjarje i ku? Të tjerët, fëmit e tjerë, janë 30 e sa më fatë? Për ne, për gjithë shoqërin, për gjithë aktorët e faktorët të shoqëris, edhe për mu që merëm bashkë me misionin tim, që merëm me misionatim. Do të kërkosh ndim për këta 30 fëmi, ku do të kërkosh ndim? Pa tjetër, pa tjetër. Po, sigurisht, ke donatorët, ke organet vendore, qeveria vendore, deri ke shoqatat, ba mirëse, do t'jemi ma prezent për këto familje. Qëfar duhet bëjmë për këto 30 familje? E kuptoj, qëfar duhet bëjmë për këto 30 fëmi? Të pak të më për Lezhën, se po t'i logarisim në total, duhet t'jenë shumë më shumë. Ka shumë më shumë, si që të sa... Ne duhet kemi mbi 500 Florian sot që nesër mund të jenë në këto rrethana. Zoti Pjetër Gjoka, ata kanë jashtëzakonisht shumë nevoja për ndihmë sociale, ndihmë që të ketë vëmend, sytë dhe vëmendin shteti për i tyre, sepse aty në janë vraprind, por rriten edhe me në mjerim të plot. Sepse nuk ka kush punon familjet e tyre, janë edhe kushtet vështira financiare. Atëherë edhe shkolla duhet të ketë shumë, duhet të ketë shumë parasysh edukimin, vëmendjen, edukimin e tyre, edukimin me njënjën e tolerancës të falit. Nuk bëhet me një psikolog në shkollë. Këto fëmi janë një kategori më vete, kanë specifika krejtësisht të ndryshme nga fëmijët e tjerë, edhe duan avokado, të ishte e udhës, të kishte një ekip që merej me fëmijët në rrethana tila? A të po mendoj e para se sa të bëtë specializuar? Ky është një problem që në gjykimin tim nuk zgjidhet, as me fushata, as me kod të caktuar. Ky është një problem që
fundin e gjente drejtësia, po fillimin do të ketë tek shoqëria që në momentin e parë. Nuk do ketë as shoqata me kohë të pjeshme, as punëtor, më falë, psikolog, me kohë të pjeshme. Kjo është një plagë, kjo është plagë sociale. Unë, ju pa të qëllime, thashë sot, ishtë qështja ime e parë kur kishte dy viktima, një që mori dhe tjetëri që vrau të ardhmen e ti. Pra, a i vrau viktimës, po vrau dhe të ardhmen e vetë. Është e vërtet që nuk ka shprehur pendes? Unë, kurse si nuk mund të them dhe nuk besoj se është këshu, në djenin time është tjetër gjë, por mos të ngatrohet që ndrimi i rënduar psikologjik me shprehjen se jo të pendesës, është një koncept për mua, ka qenë në momenti takimit parë me të, fëmi dhe shumë i vogël se fëmi të mi dhe një fëmi që u përlot që në takimin e parë. Që në takimin e parë. Kishte frikë? Kishte frikë? Cila ishte frika e ti me madhe? Nësa arritë të lexoje. Frika e ti me madhe, po, të afërmit e ti. Të afërmit e ti. Në me dhe në kishte merakun e kujtë, të vlezërve, të motrës? Të vlezërve dhe të atyre që kishin rritur. Ja ku umbyll Refi, ja ku umbyll Qarku. Ja, më dëgjoni, më dëgjoni, është fiks Gjorgu vret dhe Gjorgu vritet. Tani familja për Vafaj, është një familje që me gjas mund të ngujohet, mund të kaloj në kraun tjetët problematikës? Nuk do t'ja uroja kur asaj familje, as një familje tjetër. Në djenin time nuk është se kam njëri të thella në këtë pjesë, por me sa di unë se cili prej tyre jeton në shpinë e vetë. E fundi që duhet të thosha, sigurisht ka edhe një rol të madh edhe procesi dhënies drejtësisë. Sepse, kur ky person do të vuaj më shumë dënim, se sa autori që i ka vrar babën, me ndoni se sa qa problemi social do të shkaktoj. Sigurisht. Zoti Gjuka, pyetjen e fundi do t'a lë ty, ka takime midis dy familjeve në këto kushte? Si rregull, duhet të bëhet më shumë, nga gjithë njerëzit, nga misioni i pajtimit, po edhe nga... Zoti Gjuka, të pyeta, a janë takuar familjet mbas në ngjarjes fundit? Jo. Do të ndërmjetësoje një takim? Ka shprehur interesin... Më falë, zonë jam moderatore. Nga praktika e këtyre ngjarjeve, e këtij rasti, familjet aktualisht duhet të qëndrojnë me qëfar ka ndodhur, se nuk është pak, dhe nuk kanë përse të agravojnë e të shtojnë me tej. Do me thënë, këj mund quhet një kapitull i mbyllur midis dy familjeve. I mbyllur. Do me thënë, kemi dy familje, dy viktima, dhe mund quhet gjaku i marë. Si, dhe mund quhet i mbyllur. Jo, do më zdo shmërisht. Nuk duhet të shikojnë fare në këtë pikë. Se po thamë i mbyllur, i pa mbyllur, ja kjo është ajo që nuk duhet të ndodhë. Jam shumë dakord me ty, me gjitha të ne do të vazhdojmë diskutimin.